che chon me coburelin de dieme vai za moi nu yo vai za nu re o ale Imbarova muzeumet, imbarova të gjitha ecjet në përgure, në sokaqe, në qatije, qas bëra, ura qeleshe në kokë të grupit Argjeria, dhe jam tani me grupin më të mirë të Gjirokastrës. Nuk e di në të da e gjeni prap në Kërcull kur të vini, apo vini o shpesh këtu? Pa tjetëri. Vini. Po, po erdhat e si gjetë, do t'i kërkoni. Do t'i kërkoni pa tjetar. Se ndryshe nuk të shijon kjo ushqimi, që unë do ja tregoj pjat më pjat, se mua më pëlqen shumë. Dhe jam e sigurt, për ju që nuk e dini çfarë hahet në Gjirokastër, e më keni shkuar të gjithë në Korç, nuk e keni den çka keni humbur. Çka keni humbur nga, se po më bie edhe qeleshja, po këto janë çifçit, që si ke provuar në askund tjetër, bëhen vetëm në Gjirokastër. Un kam një tigan në shtëpi, po s'di ti gatuaj. Kam shapkatin. Shapkatin ma ka mësuar Vjera. Ja dhe këto janë ju i thoni sarma, po ne i themi japrak. Ne afër jemi. Ky është qingji njësoj i themi të gjithë. E lëre çfarë të them, ajo atje është shumë e mirë. Do ma hapi njëri atë supën e mikut, se ajo është shumë e bukur. Supa e mikut. Po mos ki turp nga ekrani. Ashtu ja. Supa e mikut. Ç'të hashe, ç'të lësh në Kërcull? E mbasi të kesh ngrënë edhe do pushosh këtu. Dikur në vitet 80 këtu vinte vetëm udhëheqja e Shqipërisë. Tani mund vi kushdo. Afton një telefon e të vishe ta shijosh Gjirokastrën nga Kërculla. Lëre më raki, pastaj. Që ngjera duke pi raki, unë vetëm gëzuar bëj, po nesëm ka dalë tani, ma mbushim plot tani. Po do bëj një gëzuar me ju. Nga Tanis. Nga të duhet. Nga Ariani. Gëzuar. Gëzuar. Mishte u gjeta. Gëzuar. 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 Rakia pa këngë, thonë, zbën. Unë që leshën e vura, po këngën nuk ditë ju mba iso, vetëm të shikoj. E zullu feja hapën dhe korbi dërdhune në shuaro. Zullu feja hapën dhe korbi dërdhune në shuaro. Ele, jama se madhune, jame i bashi pa madhuaro. Gusha jote ratë, ratë, me gjerdan muhulluaro. Gusha jote ratë, ratë, me gjerdan muhulluaro. Ama, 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 ama